moment, ju lutem sa të merrni mikrofonin. Faleminderit. I nderuar bashkëmoshatari im. Kemi 32 vite që nuk jemi takuar. Jemi plus minus 6 ditë diferencë me njëri tjetrin. Unë të dua shumë, por më mbeti peng do ta them, ta dëgjojnë të gjithë, e gjithë bota, një herë në 500 vjet duhet një hero kombëtar. Inshallah Zoti të bekoft. Të dhënë shëndet dhe ti je. Faleminderit. Faleminderit o hero i kombëtar. Faleminderit. Faleminderit. Por ajo që ka sot nevojë jetike Shqipëria ka për misionar. Ka që qytetarët e saj të bëhen misionar, që demokratët të bëhen misionar. Dhe do të them një gjë nga jeta ime. Njerëzit më të pathyeshëm që kam njohur gjithë jetën, më të pamposhtur, më të fuqishëm, më të suksesshëm kanë qenë misionarët. Prandaj, e kemi një shans kësaj radhe, të bëhemi misionarë të gjithë. Të bëhemi misionarë, se do t'ja dalim. Misionarët nuk ka vështërsi që nuk ka përcenjë. Persistojnë në të drejtën e tyre, në misionin e tyre, dhe çdo ditë e më shumë ecin përpara në rrugën e fitores. Po, zotria këtu.